njëherë më thot, hapë sytë më sa bësh në një proçk. Proçka më e madhe që ke bërë ti jetën tënde. Kam bërë disa proçka. Ëh? Si mbaj mend. Po, të them diçka për gëzimin. E kam gjanë gëzimin, ishim dje dhe par dje, ishim, është Koko Fest në Korç, dhe aty është dhe gëzimi, dhe u takuam, madje më qërasi me një raki kumble, dhe një her tjetër me verë, këto ishin pjetë e mi alkoholike që kam pirë me të. Edhe kemi bërë shumë biseda edhe për këtë kohën, dhe i thosha, plisnim, dhe më thënë, si të kujtojtë këj moment, këj moment, dhe i thasht ti gëzimi ishi i pregatitur ati, unë po e po. Po dhe ti, po unë zakonisht punoj shumë, thoshtaj. E këpëton, kishim vite që s'kishim folur holësisht për këtë pjesë. Ma ti e pjo, qarë kemi shtuar në ata aty? Për shumë dhe filluam, na u kujtua, për shumë dhe Anastas Kristofort, po ti, teletajp ti, ose për thot, Tatjana i thot o një ginit, këto janë të shtuara, ose Landi, e kështu, ma betet e palati. Të tregoj dhe një sekret tjetër, jo sekret, po është herë pare, thënë, para se të vija këtu, më regulloj djali YouTube-in edhe ishte palati që në 76. Unë se kam parë, me të ndrejtën, sepse ne nuk i shohim. Kur bëhe, del nga ne, e mërtë, e kam parë fragmente, e pashtë gjithën. Asë një herë se ke parë? Asë njerë se kam parë të plotë. Jo, se besoj. Jo, po unë them për shumë kërë. Nuk dua ta besoj. Jo, besoj. E ta mundur. Po unë shikoj, kur kaloj unë. Ne shqiptarët e ti përmënd, është gjitha, me si gjitha batutat. Ma njërë sa e një parë. Televizorin, del Eva, njërë në 2-3 dit dalunit. Eva, më falë, po kam punë të ne. Më falë, Eva, ose vijem... Ne 17 maj ne kemi këfjur në fest komptare. E di, ose afrojem aty dhe ka mamin para. Shkreta goca, e thëmë, sa e mirë goca. Një original dhe një kështu. Po, ajo që duha të themë më pëlqeu vetja, shfaqja po e po, është fantastike, kemi pasur fatin që ishim aty, po dhe unë isha shumë mirë. E thëmë, jo, pa modesti, isha shumë mirë, zbëshe më mirë, e pash me vëmëndje, sis, ndoshta një gjë që në basës duhet të themë, kur hytë e skena që themë, po ju të dy që jeni fejuar, kjo është e bukur, po është diçka aty që mund të vinë të dhe më bukur dhe nga ana mizansenale, mund të kësha bërë ndryshe, vetëm ata, po të tjerat janë nuk bëhen më mirë, dhe në jam shumë e lumëtur. Fantastike, jo, më vjetë që ke zbuluar ka i gjvonë, këtë gjë, jo, në dhja që ishte mirë, sepse një komedi fantastike, madje, ka përshtypin që në një konsensus të përbashkët, duke të kërë është komedia më e pëlqyer, në më njërë në anime, mes gjithë publikut shqiptarë, sepse është vërdet shumë e bukur, është realizuar në mënyrë perfekte, nga të gjithë ju, gjithë kasti është i jarë zakonshëm. Edhe gjithë... Tani janë ndorëzuar dhe ata skeptikët që thoshin dikur, e palati i gje e ledeme, po e letë, ajde bëja. Arti duhet rezistoj, kur është i bukur. Dhe nuk janë të gjitha veprat që rezistojnë, por rezistoj është e mirë ambetet. U duhet të ndi qka, mos e kishë kuptoj njerëzit, që ne pjesët tona nuk i shojmë. Për shumë në kam luajtur palatin 500 të ca herë, nuk është pak. Dhe edhe të Maria Kallas, thot, unë mendoj, thot ajo, që artistët duhet paguen për atë që bëjnë. Po e nëzorët, nga goja juaj, nuk është me juaj. Jeni ju ata që mbeteni të zbrazër. Thot, duhet i paguen, ne japim publikut gjithë shka. O datë të tutu ate, ha? Kështu që edhe ajo, do me thënë, ne e dim këtë, kur ne japim e shpirt, ne heqim, japim diçka nga shpirt të ynë. Po nuk në mbete, ne nuk, unë se kam atë dëshirë që ketë ti, që të shikosh, palatin 176, se unë zdo shohë vetën. Perspektiva të ndryshme, pa tjetër. Ne punojmë për para muaj të tërë, punojmë dhe është zanat në një loj kuptimi, sepse ti 2 vjetë, 3 vjetë, nuk mund të themë unë, po jo, ba, e kuptonë, është përsëritet, dhe kjo është ajo që ne nuk i shohim zonjat të nderuara, vazhdimisht pjesët tona. Herë pas herë, për shumë kam dëgjuar dhe ti më flokon, ta ojva pash një dit të ashtrigat e Salemit, e di që ishi mirë nga tjetaj, unë e di, dhe është, rrim edhe shohim.